Në ditën ndërkombëtare të personave me aftësi të kufizuar, një përfaqësi invalidësh në Elbasan përcollën mesazhin e tyre se nuk kërkojnë një jetë luksi, por një jetë dinjitoze dhe të barabartë si pjesa tjetër e shoqërisë. Invalidi Trifon Kushta e konsideron pagesën mujore qesharake si dhe shpreh shqetësimin për infrastrukturën e papërshtatshme në qytet dhe për banesat për njerëzit me aftësi të kufizuar. Ku ka invalid në botë që trajtohen kështu, ose më mirë? Asë në rajon nuk ka që të marim këtë pagë qesharake që marim ne, për 126.000 lekë të vjetra. Më thoni ju, kush mund të vim me 132.000 lekë për të na shërbyer neve për 24 orë? Shoqëruesit e personave me aftësi të kufizuar shprehen për sfidat dhe vështirësit me të cilat përballet kjo kategori e shoqërisë. Unë kam dëshirë të blej makinë në djalit. Me kredi, mi pa e nuk përfiton, pëse thet nuk ke firmë. Mi pa gjukata, se ka vendosë këta, është një mëkatin madhë për invalidit. Dhe sa kujtësari, edhe të që mere, merë 130.000 lekë. Edhe unë kam vajzën 32 vjeqe, invalidit, e grupit parë, sëlbis pare, por me ato që merë është e pa rezultatshme. Ta që ne në zoni, do të abujmë se s'kemi qaj bëjmë. Edhe këshu i paranaj kërkojmë këtë ndimën tjetër. Që të marrë shtjetin me lege dhe të shërbejë. Në Elbasan rezultojnë vetëm me statusin e paraplegjikut rreth 350 persona, të cilët ndeshen me sfidat të shumta, si në përballimin e jetesës, por edhe në integrimin e tyre në shoqërim.